Në vend që të rrim të tronditur, të pikluar në heshqje dhe të komentojmë, më mirë të reagojmë me masa dhe veprime konkrete për andaluese. Kështu vlerëson kryetaria partis liberal demokratike dhe deputete e kësaj partije, Monika Zajkova, e cila mes tjera është në propozimet e dhëna, përmen të ndalimin e rjetit social TikTok. Me këtë, Zajkova shprejt se nuk do të bëhet cenzur ndaj artit dhe kulturës është veçë e nevojshme të ndalohet TikTok si dhe rjetet e tjera sociale që nëzisin dhunën, sepse në vendin ton kemi qenë të shmitar të viktimave nga përdorimi i këtyre rjetetve. Ndalimi dhe kontroli i shkarkimi të lojrave, përmbajtjeve dhe aplikacioneve që të regojnë dhe inkurajojnë në mënyrë të qartë dhunën. Gjithashtu rishikimi dhe kontroli i filmave që mund të nëzisin dhunën. Veçë në arishtë këtë rinjët mund të përdore në mënyrë manipuluese për dhunën, thotë Zajkova. Propozimet e përgaditura, Zajkova thotë se PLD do t'i dërgoj në qeveri. Nisma t'i referohen kontrolit më të rep të dhënjës dhe mbajtjes a armëve të zjarit kontrolit a armëve, kontrolit dhe, dhe ndalimit të të miturve që ushtrojnë në poligone qitje, si dhe ndëshkimeve për prindëri që motivojnë fëmijët të përdorin mjetët të tila vrasëse. Ministri e drejtësisë duhet të rishikoj situatën dhe të propozoj një shtrëngim të politikës penale, duke ullur moshën e përgjëtsis penale, në përputhje me legislacionin dhe praktikat evropiane, si dhe kontrol më të madhë në shkolla dhe punësimin e psikologve dhe pedagogve për të parandaluar bulizmi në procesin nërsimor, vionë mëte i Zajkova. Duke marë për asy zhvillimet në Sërbin fëqinje dhe me qëllim të zvoglimit të të gjitha rezicjeve dhe kërcnimeve të mundshme për sigurin e nëzënësve dhe mësuesve, në mjedisin shkolor, Ministri Arsimit dhe Shkencës do të propozoj qeverisë Macedonisë së Veriut dhe, dhe autoriteteve të sigurisë një vlerësim urgjent të situatës dhe rezicjeve të sigurisë të cilët në mas të madhe ushqehen nga disa rjetët sociale si që është TikTok. Duke pasur për asy shë sa ato nuk duhet të përdore në mjedisë shkolore. Ministri i Arsimit dhe Shkencës tashmë parton protokolle dhe udhëzime për shërbimet profesionale të shkollave dhe arsimtarë me qëllim të minimizimit të rrezikeve kurse përdorimi i tyre duhet të kufizohet ose të pamundësohet plotësisht. Ftoj të gjithë mësuesit, por edhe prindërit në një dialog më të hapur, duke kapërcyr tronditjen dhe mosbesimin, nxitjen e mirëkuptimit dhe perceptimeve pozitive për ndihmuar fëmijën e tyre, por edhe fëmijët për etnësh, sepse ato janë kategoria më të rrezikuar për momentin. Gjithashtu tashmë në konsultim me komunitetin e ekspertëve nga disa institucione dhe fakultete, do të forcohen më tej programet parandaluese për luftën kundër bullizmit, promovimi i mosdunës dhe dialogut si element kysh për edukimin dhe zhvillimin e nxënësve tan, thot ministri i arsimit dhe shkencës, Jeton Shaqiri.